të lloj kjo histori që të më hapte të më tregonte për jetën e saj të errët. Nuk mund ta shpjegoj me fjalë se si kam jetuar dhe unë, dhe se si a dola me një fjalë dhe se si u futa. Pak më thellë historisë, pak më në thelb dhe doja të zbuloja në të vërtet çfarë më shihej pas kësaj familje. Po. Të diskriminata që unë jam futur në thelb kësaj historie vetë për të zbuluar, pa mbështetjen e policisë, pa mbështetjen e askujt. Pra, Genti, po më thua që ka edhe prova audio, video të asaj çfarë mund të ketë ndodhur me vajzën? Po, sigurisht, po unë këto investime i kam bërë personalisht vetë se ka vetë implikuar patrullës forcave blu. Pra, po më thua që mbas uniformave blu ka njerëz të cilët janë implikuar e kanë ditur abuzimin me 17 vjeçaren? Paka shumë, nuk mund t'u jap më tepër informacion. Dish një video në vijim, faleminderit shumë, okay? Genti, si a dole mban që ta bindje këtë 17 vjeçare, duke qënë se e ke dashur? Jo, nuk e binda, as pak nuk e binda. Jo, si është kur filloj që ndjehu ngrohtësi edhe ndjehu një plot besim të ku unë, filloj të më hapej vetë. Filloj të hapej vetë. Po si vajti deri të ku uniformat blu për të bërë kallëzimin? Nuk mund të jap më tepër informacion. Okej, në lidhje me 72 vjet. Këto ishin fjalët e Gentianit, po ta dëgjosh edhe Bajramin sot, të dy të pa kënaqur nga uniformat blu. Tani jemi në një pikë që kemi një Bajram këtu që interesohet për jetën e asaj vajzet, kemi edhe një Gentian që të dy pas kanë bën kontributin e tij për ta shpëtuar këtë vajzë nga kush? Pra, tani, kjo për një Genti nga Bajrami, Bajrami nga Genti. Atër, po, Bajram, të dëgjojmë. Një djalë, ke merë një vajtë për grua, apo për ta shpëtuar, e dënd me narkotik, e shmënd me narkotik, si që bërja i vajtë dhe të shmëndur. Do t'i kishtë afruar lënd narkotike kjo djalë që ka dashur është një pyetje që shtronë Bajrami. Po, pikrish, pra, ne pranaj analizova këto dyja. Biseden e di që janë te për sekrete dhe ka 8 muja, 7 muja sa janë që nuk ka lanë asë një versjen. Po, t'i shtronë pyetjen, por e ke një sens logik për një përgjigje që ma je pas pak me njërën basapsirës publicitare.